Gjykata administrative rrëzoi ankimimin e subjekteve për hecet në Osum, duke i dhënë të drejtë Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për pezullimin e ndërtimit të këtyre heceve. Vendimin e gjyqësorit e ka bërë të ditur ministri Blendi Klosi gjatë aktivitetit në ditën botërore të Rangers, zhvilluar në liçenin artificial të Tiranës. Ne kemi arritur një betejë shumë të rëndësishme. Një gjyqësor i cili jo rrallëherë ka qenë në kundërshtit mjedisit, ka qenë në vendimare të cilat kanë shkuar në dëm të pasurisë tonë të përbashkët, natyrës dhe mjedisit. Ne dje kemi fituar në gjykat betejën për ruajtjen e kanioneve unike të skraparit. Megjithatë, ministri Klosi theksoi se drejtësia jo gjithmonë ka qenë në mbrojtjen e natyrës me vendimet e saj. Ne kemi parë vendime jo të drejta nga ana gjykatës. Në rast të bllokimit të 9 guroreve në malin e Tomorit, të cilat dy prej cilat gjykata jo dha leje për të vazhduar punën. Pa shkasë ato, me një vendim të propozuar nga Agjencia e Zonave Mbrojtura, tashmë janë pasuri kombëtare dhe është zonë e mbrojtur dhe ne nuk do të lejojmë që mali i Tomorit vazhdojë të shkatërrohet si deri më tashmë. Ministri Klosi falenderoi të gjithë Rangers në mënyrë të veçantë ata të Beratit, të cilët kanë punuar për mbrojtjen e malit të Tomorit dhe kanioneve të Osumit.